Ulljet e pagave të punojnë zve në administratën shtetërore nuk do të ketë. Këtë e bëri të qartë në klan debat ministrja për punë dhe politikë sociale Jovanka Trençevska. Ajo sqaroi se përmes zgjidhjes sistematike do të synohet të nivelizohen pagat në këtë sektor. Ne se raboti znači za nešto koje što ke znači kratenje na platite tuku. Nuk bëhet fjalë për ulje të rrogave të administratës, por bëhet fjalë për një zgjidhje sistematike me të cilën do t'i barazojmë pagat në administratën shtetërore. Duhet të ulemi për të rregulluar pagat në administratën shtetërore një herë për gjithmonë. Biznesmeni me ndyqyra vlerësoj se pos pagave biznesi po përballet edhe me mungesë të fuqisë punëtore, e cila çdo ditë më shumë po ik. Vidi, znači imamo i golem problem. Kemi probleme me resurse njerëzore që për fat të keq çdo ditë më pak i kemi. Të gjithë vendosin të shkojnë në Gjermani dhe vende tjera evropiane. Kompanitë e vogla kanë probleme të mëdha për ekzistencën e tyre. Situata është e rëndë pasi shumë kompani po mbyllin bizneset e tyre dhe kjo mund të shihet në shumicën e qyteteve. Ivan Peshevski nga lidhja sindikatave në sektorin e ndërtimtarisë tha se ideja që të punohet nga shtëpia në kohë krize do të largojë edhe më shumë punëtorët. Nuk jemi të befasuar nga masa, qeveria po subvencionon disa harxhimet e qytetarëve, pensionistëve, por kjo nuk mjafton. Duhet shumë më shumë t'i ndëgjojnë sindikatat, sepse dita ditës si qytetarë kemi përballje çdo ditë me rritjet e çmimeve. Duhet bën një sistem i ri që do t'i kënaqë qytetarët. Dhe nëse punojmë nga shtëpia do të kemi më shumë shpenzime si rryma, interneti e tjerë, dhe më e keqja se duhet t'i largojmë punëtorët. Qeveria e Maqedonisë së Veriut në mbledhjen e fundit miratoi edhe një pako masash që peshon 360 milion euro e që është ndihmë për biznesin dhe qytetarët.